Dytërit që dhunuan 3 ditë më parë një 82 vjeçari në fshatin Shën e Premte në Divjakë janë vënë pranga. Kalemi Dardha e tregon se u dhunua barbarisht nga Adrian Balla dhe Gentian Keçi, 25 dhe 19 vjeç. Ata hynë për të vjedhur në banesën e fqinjës së moshuar 3 ditë më parë, duke e ditur që 82 vjeçaria ishte e vetme dhe i vodhën me dhunë bizhuteritë e floririt. Do hynë këto me gjumit në rrugën, të jashtë me hap. Hap. E po mirë ka shka për e erë, thashone, në dola me ashone, e mylla, dhëmë, atë derën atje, mylla derën, ma si kseva të hyjën dhëmë atu, në kuj do të hyjën ke dhëmë i gjumit, a i në mrapa, qenë ke dhëmë atu. E dhe një të mkap në mrapa, shumë mrapa, shumë si që jeti, më të mkap shumë në mrapa. E në një të mrashonë të mund, mes plakës, për mësë. E, pësem, tërturë. Tërtuar, nuk kam. Ndërkoh, me njëherë pasi kanë mësuar ngjarjen, dy vajzat e saj, Rahime Dardha dhe Hasime Goberja, janë nisur urgjentisht nga Italia. Ata apelojnë njerëzit për drejtësi. Unë kërkoj nga shteti, o drejtësi, ose shumë dhunohen njerëzit. Të në shpi, një prak, 32 vjeqe, a bëhet kjo prak? Po nuk e bënë e në armiku. Tjeta armik, e nuk e bënë të, që bënë ata. Unë sem, dinim më të ramë. Me njëherë pas ngjarjes së moshuara bëri denoncimi në polici dhe arriti të zbuloj se autorët ishin bashkëfshatarët e saj. Nga hetimet rezultoi se Adrian Balla dhe Gentian Geci janë autor edhe të 5 vjedhjeve të tjera gjatë 2 javëve të fundit. Policia e Divjakës sekuestroi bizhuteritë e floririt, pajisje elektroshtëpiake dhe produkte të tjera të vjedhura prej tyre.